Libofsha është një ndër njësitë administrative më të mëdha në qarkun e Fierit. Në qendër Libofsh jetojnë rreth 2500 banorë, ndërsa në 11 fshatrat e tjerë në varësinë e Libofshës mbi 11000. E gjendur vetëm 8 km larg qytetit të Fierit dhe po aq 8 km larg vijës Bregdetare, Libofsha gjendet në hartën 100 fshatrave turistik të vendit. Trifon Prenci është banori vjetër i Libofshës. Me profesion mësues, ai e ka nisur punën në vitin e largët 1956 dhe pasi mbaroi shkollën pedagogjike Shenazë Juka në Shkodër, u caktua të punoi në shkollën fillore të Ndërnenasit. Më pas, erdhi këtu në qendër Libofsh, ku dha mësim për më shumë se 30 vjet. Tash në pension, kafën e mëngjesit e merr me një mik të vjetër, farmacist Budionin, edhe ky një banor autokton mysteqar. Si kalove dje? Si ditë pushimi? Ditë pushimi. Dole gjikundi apo në shtëpi? Në shtëpi. Sot si e fillove punën? Mirë? Mirë. Miq, më ndiqni besoj, këtu jam në qendrën e fshatit Libofsh. Nuk jam vetëm, sepse duhet ju prezentoj tani personazhin e misionit tonë. Është zoti Trifon Prenci. Përshëndetje Trifon, si jeni? Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë, faleminderit, ju e mirë. E ruan akoma bukurinë qendra e Libofshës. Po, patjetër. Patjetër. Plus në gjithë zona e Libofshës është ka një kulturë të lartë të saj, me histori të veçanta. Është një nga qendrat administrative më të vjetra të rrethit Fierit, Libofsha, ku ka qenë edhe bashki, ka qenë nga vitet 1920. Edhe vazhdon tradita dhe sot kësa dite. Atëherë, duke folur këtu për historinë Libofshës, a mund të flasim si pas të donat të historisë, kur fillojnë këtu gjurmimet e para të jetës në këtë trev, në Libofsh? Nuk ta them dot me saktësi, po duke u nisur nga të kishat e ndërtuara në zonë e Libofshës, që janë të shumta, që nuk mu theme numëru, janë 4-5 kishat e ndërtuara në rreth viteve 1700. 1770-1780 kisha e Shëngjerjit, kisha e Shëmikollit, kisha e Shënëdjeles, kemi kishën e Shëmëris, që është në zonën e poshtme të Libofshës, edhe ajo që është me kryesore, pastaj kemi kishën e Shënkozmajt. Po, këtu fusin pastaj edhe manastirin e Ardënisës, besoj? Po, manastiri është më i lashtë akoma. Edhe më i lashtë, manastiri. Është më i lashtë. Kjo tregon pra që jemi në një trev që ka një histori të pasur. Të banuar. Të banuar. Me banor të hershëm. Edhe me objekte të kultit. Të trashëgimisë son kulturore. Po, po. Janë të kategorisë parë, thotë ju, disa nga ato kisha? Po, kategorisë parë, si Shënkozmaj dhe kisha Shëngjerjit. Atëherë, duke qenë në një zonë, pra, ku jeta ka filluar shumë herët, kjo pyesi lutem, shkolla e parë Shqipe, kur hapet këtu, në Libofsh? Shkolla e parë Shqipe është hapur në Libofsh në 24 gusht 1908-ës. Shumë herët. Është një nga shkollat e para në rrethin e Fierit, hapur në Libofsh. Edhe merit për këtë kam mësues të parë të Libofshës si Jovan Dreko, ikonom dhima, tunë djergje, dhe shumë të tjerë. Mirë, ju lutem dy fjalë për familjen tuaj të mirë. Po, familja ime përbëhet nga Bashortja, edhe kam 4 djem. Të 4 djem di kam në Greqi, në Afin. Emigracion. Emigracion, pa tjetër. Janë mirë. Në kaq profesor të falenderoj shumë që më bët një prezentim të jetës suaj për të historisë e Libofshës. Tani, unë do të mëse disja dhe për jetën këtu, në Libofshën e kovet moderne, fjas. Cire është ekonomia bazë e banorëve të Libofshës? Kryesisht, banorët e kësaj zone janë marë vetë me bujësi, edhe në kohën tjetër të emneve që kur ishin kohë të operative bujësore. Ka qenë në zonë prëdhuse,
Po, duke qenë edhe në zemër të Bizdeqes, sigurisht që fushë është përduse. Kur që mbas vitë 90, pasaj kur filloj dhe emigrimi i popullatës, të rinjë që i kënduelen jashtë, ndajnë të punuan, sakrifikuan andej dhe ato që fituan, një pjesë e mirë tyre kanë ardhur, kanë investuar këtu në familje tyre. Edhe sot nuk kanë nuk merë vetëm me buqësi, merëm me blektori, edhe një pjesë e mirë i kanë hyrë vreshtarisë. Edhe vreshtarisë? Vreshtarisë, po, me hektar tërë gjenë këtu vreshta, dhe kryesisht gjenë vreshta të mbuluara, në formë sere. Edhe për që ka ju lutem, Libofsha është një ndër 100 fshatrat po. Që bëjmë pjesë në hartën e zhvillimit të turizmit në vendin tonë. Po. Si me ndonë, a ka lëvizje, a ka zhvillim në mënyrë që edhe këtu ka, turizm të zhvillohet? Ka lëvizje. Se në mija fshatrat e bregur, së dhe mos. Ka lëvizje, lëvizje të kanë zhvilluar. Libofsha që lidhë të ashtë me lushin, me një rrugë të re, që nuk ka përfunduar akoma asfaltimi, po është në përfundim në Sibër, që ose kej mundësineve, aje është fillimi aty. Parashikohet që Libofsha në 900 qatrat, të bashkohet manastiri i Ardenicës me kishën e Shikozmajt, me rrugë të asfaltuar. Në kodrën 100 qatrave, është premtuar që zona Libof të lidhet me detin, me gjithse ka shkuar deri shumë afër, ka shkuar asfalti, po kam betur rreth 4-5 km rrugë, që është premtuar që dhejët, ashe që të lidhet me detin e zona Libofshës. Vajtja e rrugës atje, ka dhe përmisa tira, pasaj, atje do shkojnë e dritë, pasaj, do fillojnë në trimet, që që besohet shumë që Libofsha do kthehet një qendër turistike e veçantë për bregun e detit ka të mrekullueshëm. Kjo është një fushë, kjo është e vështirë tash të rikrosh kanalet. Libofsha, sot një qendër ekonomike rurale, mendohet të jetë një fshat turistik. Shkojmë me mësues Trifonin në fshatin Daullas, fshat ku vreshtaria e rrugës ka marrë zhvillim vitet e fundit. Por në rast se flasim për zhvillimin e Libofshës si qendër e ardhshme turistike, duhet kuptojmë se pa ecur mirë punën në fermat e vogla, nuk mund të kemi turizëm të zhvilluar. Profesor, mritëm afër një ferme ndukët? Po. Afër një sere? Si jeni? Mirë ditë zotëri. Si jeni? Me shëndet. Mirë? Mirë fare. Shoft në sfond, në horizont, një serë të mbuluar. Pa. Është sera juaj? Është jona, kemi bërë vreshtë, janë 12 lymë tokë. Gjashti kemi mbuluar, gjashti kemi... Pa, në perspektiva, vash a vash. Po kemi të keqen e rrugës. Kur i mbushim ato argat, në shqyën argat në shtypen në dëmtohet mali. Për qa për 200 metro rrugë. Pak në dalin dhe atje. Ne themi që Libofsha është nga fshatrat turistik. Në 100 fshatrat turistik. Nuk kanë ndërgjyre e shajnë. E ti që i kanë shkrujtur e emrin, po, po faktikisht nuk kanë bërë asgjë për këtu. Nga drejtoria e bujqësisë kanë ardhur këtu? Ja. Po ku vjen sezoni i vjelës rrushit? Nuk vjen. Nuk vjen njeri? Nuk ka shkelu njeri. Asi, kur i kam bje vasa shu, bilez, dhe do të dishti unë e kam përregjistruar atë fermat. Kam vajtur atje, jam ankuar, do me kam bërë kërket për të regjistruar, për të regjistruar dhe nuk kam regjistruar asin e kam 2 hektar vresh dhe asni rez nuk kam regjistruar. Dhe asaj zonjës ati i kam thënë, dhe për rrugun, dhe për regjistrimi dhe asin gjithë është bërë. Të që që themu, unë punoj, do hajë dhe unë i cëmë bukë, do roj. Është për të arru të keqë vërtet, atëre me lejen tuaj, a mund t'i hedhëm një sy vreshët tuaj, model? Hajde, urdhëroni. Keni investuar atje? Po kam investuar, ja, do të shikoni vetë. Falimderit. Qa të themu? Ja, i shikoni vetë. Max, gropa. Gropa, ja, a mund të kaloj fugoni me maltu, me ato argat pikartoni, që arka pikartoni janë që transportojmë rrushin. Ja, shikoj. Duket vetë, nuk ka me një fjallë që të shuja. Max, kemi mritur këtu tek vreshtë juaj. Po. Vreshtë me hardhi. Me hardhi. Po, dhe thatë keni 12 dynim këtu. 12 dynim. Po, e që më të flasim, lutëm. Po, këtu është i zbuluar vreshti? Kjo është rrush për verë, 3 dynim. 3 dynim si tjetër. E keni fjarën për verë tavoline këtu? Po, po. Varieteti rrushit? E Sanxos, Sanxovezos. Është rrushi kuq, është shumë rrushi mirë.
tre të lëmë tjera janë blejk, është rrush tavoline. Edhe rrush tavoline. Kohër math. është shumë rrush e mirë, shumë. Do e tregu e tërhek. Po, unë i kam të reja, me i fjallë, nuk janë prodhim. Ndërkaq, po veç vresit hapur, shof edhe vresin e mbyllur. Po, kam 6 lëmë. 6 lëmë. Rrush... Aty ka në një sekret me siguri. Sekreti cili është? Pse mbulohet vreshti? E, mbulohet gjithmonë për të ardhur më shpejt. Pra, piqet më shpejt? Po, aji piqet në 25 korrik, se kam ke shpija e kam gartë, piqet 25 korrik, nëse këtu pretendojmë të nxjerrim një qikë më përpara. Tre javë apo një muaj më përpara me i fjalë nga ajo kur është zbuluar. Max, sa kohë ka që keni ndërtuar këtë vresht? Ajo është vit 4. Viti 4. Vresht simbuluar është viti 4. Jo, jo. Viti 4 si vresht. Qesht mjell. Po, pra? Qesht mjell. Qesht për të mulluar si vjet është mulluar për e të parë. Tani, domethënë, vjet pak prodhim ka pasur, nësa si vjet, pra të ndonë, se vit 2 është në prodhim. Investimi? Investimi është shumë i madhë. Toka ndërka që është juaj, e gjitha, apo? Jo, toka është e imja. Toka është e imja. E marrë me qëra? Ja, tokën e kam timen, me letra, me, e kam marrë me 7501. E qartë. Që pyës tani për tregun, sepse me siguri keni bërë një plan biznesi, për para se të investoni. Pra, ju do prodhoni rrush, rrush tavoline. Pa. E keni siguruar tregun? Tregun nuk e kemi të garantuar, faktikisht. Nuk e kemi të garantuar. Nuk e kemi të garantuar, me gjithë ne në lushin e kemi na e tërhekin më shumë, ke tregu lushin së atje, tregu me shumë mjecë. Dhe nga Kosova në kanë ardhë, në kanë marrë. Edhe nga Kosova. Dhe nga Kosova. Po, Kosova. Kosova në kanë marrë si fillim. Pastaj janë këto që shteti jonë nuk i ben. A i Kosovë si vuri vjetë atë tatimin, taksa që a i thonë. Që mos të ndërrush nga jashtë në Kosovë. Nësa këtu tek ne këta nuk e benë. Do me në ministria jonë, pra, e bërësisë. Pra tregun e brëndësim e mbyt... E neve në mbyt Macedonia. Macedonia. Nga Greku vjenë. Ndësa Kosova që vinde në mirë të si fillim këtu neve, e ndërprenë. Së në lindet... Dilëshim ne ma ta. Vinë e ta, se vinë vetë e marin. Jo se qojmë ne ma ta. Vinë e ta vetë e marin. Se dhe rrushë është më cilësorë, si që në thoshin ata. Ne s'kemi rrugë, në feshme, në zonë e luqës është të rrugë. Jam rrugë për bukuri. Për buqit që investojnë për zhvillimin e një biznesi familjar, e mandej zhvillimin ekonomisë dhe të turizmit në fshat, duhet kujdes nga ana e shtetit, kujdes që sipas Markos, në fshatin dhe Ullas mungon krejtësisht. Shqecime tjera, i dashur Max, përveç rrugës dhe përveç mungesës e registrimi biznesit të uaj. Po, edhe plerat janë shumë të lartë. Çmimi i plerave që përdorni për të ushqyer vreshtin. Ne më shumë kemi organikun, po prap do një farë ndime dhe me ato kimiket. Me plera kimike. Me plera kimike, po janë shumë të lartë. Nuk merë një subvencion? Për katë, asnjë gjë. Asnjë lloj. Asë edhe për hilacet bëni spërkatje. Edhe hilacet dhe spërkatje janë shumë të shtrejna. Ne do punojmë, se do jetojmë, po nga qeveria jemi zero. Gjithçka del nga mundi juaj, nga sakrificat tuaja? Mbase u vjen zor, se po vinë votime, do vinë të shjeta, se një 4 vjetë vinë ata, po për këto punë nuk ka shë. Nuk ka asin loj organizimi, asin... Mirë, Max, i kuptoj që si me tuje, ndërka që do në lejësht që përme sirit kameras, të bëjmë pak filmim këtu në vreshtë. Po, po. Edhe uroj me gjithë zemër më bërësi në këtë vit që ka hyrë tashma. Jemi në lumë goja. Fund të muajt prill, po. Vjen maj, ju tha që në korrik mund të vilni pra rushin këtu. Po, të si. Uroj më bërësi për ju. Shpresoj, faleminderit, faleminderit. Ja të e kam një pusë këtu. Po. Që vadisë, vem pomën këtu. Kam edhe një në fund ma tanë, me fjallë. Okay. Që dhe bërë, nuk kemi që dhe.
Profesor, sa po jemi këthyre nga vreset e rushit, nga fshatit Daullas, dhe unë jam shumë i knaqër që sot e ndam këtë ditë jave së bashkë me njëri tjetërin. Por të treguar të rrezikuesve si jetohet këtu, në Libovsh. Dhe kaq, e dela vjen shumë shpejt, është e dela e Pashkëve ortodokse. Java e Pashkëve, ne quajmë javën e Pashkëve. Javën që jemi tani brenda. Po, kjo javë është e hënë sot, java e Pashkëve. Edhe unë gjej një rastin të falenderoj juve një herë. Me këtë emision kaq të bukur që bëni nga TV Report. Report TV. Report TV, Report TV. Është emisioni Veri Jug. Po, pa tjetër. Jam i sigur që ju do pasjeroni për zonën tonë çfarë pat. Gjithçka kemi regjistruar, kemi thënë njëri tjetrin, do të jetë besnikërisht në emision. Është fat i mirë edhe për neve, sepse këtë javë neve kemi javë Pashkës, të dielë një vijim. Po. Janë Pashkët ortodokse tek neve që ne i festojmë shumë. Kjo zonë pak a shumë 95-98% është ortodokse. Të krishterë ortodoks, pra. Krishterë ortodoks. Unë djej rastin gjithë bashkëtarët e mi, bashkëtusit e kësaj zone, të urojmë gëzuar Pashkët, qoftë një Pashkë me fatë, urimi më të përzemërt ju bëjmë gjithë tyre, dhe pashin fatë një jetën e tyre. Po, fatë dhe drejtësi. Dhe ka që familin tuaj, si do besohet Pashkët? Po, me gjithë janë vetëm me bashkëtën, sepse fëmijët nuk ka mundësi, shpresojnë të vinë nga djemët. Po, si gjithë tjertë edhe unë, jemi përgatitur për këtë Pashkë, me vezën e kuqe, me mishën e qenjit, me gjithë gatimet tradicionale të zonës, ti kalojmë gëzuar. Mirë, profesor, faleminderit shumë, gëzuar dhe njerë dhe juve. U falenderoj unë juve. Gëzuar. Ju përshëndes, gjithë mirët. Gjithashtu. A do të bëhet Libovsha një qendër e zhvilluar turistike në të ardhmen? Kjo është dëshira e Trifonit dhe e mira banorëve në këtë qendër në zemër të Mirëzeqes. Le të presim e të shohim. Këtu reportazhi ynë mbyllet miq. Unë ju le të takim pas një jave. Gjithë mirat.